Si duken 24 orët e një mami pa fëmijën e saj. Fillime nisa me këto adetet e mëngjesit dhe pastaj për të ngrënë mora thjesht një kos. Më pas rregullova pak vetulla dhe qerpika se duke qenë se kisha seancën e lazerit nuk mund të bëja dot gjëra më shumë. Bëra një dush trupit dhe pastaj fillova duke hekurosur pak gjëra që do vishja. Në fillim vendosa që ta veshja këtë fundin me këtë kanatierën e bardhë, por nuk më pëlqeu sepse ishte shumë transparente dhe e ndrova vesha këtë të zezën. Hedhem dhe pak parfum nga rrobat jo në lëkurë. Zbrita poshtë pas që më kishin lënë te shkalla një paket dhe dy të tjerat posta. Unë nisa sepse në orën 12 kisha takimin të lazerit, tërheqim lek sepse e sigur që do na duhen. Rita dhe tek lazeri dhe ishte e hera e parë në 7 seanca që unë bërria fiks në kohën e dur në takim. Mbarova dhe seancën dhe shkova tek një supermarket aty afër, mora këtë patetinën dhe këtë lëngun me protein sepse po më haj shumë bukë në ato momente. Gjithsesi unë nisa për të vazhduar pjesën tjetër të ditës. Kisha marrë make-upet në makinë gjoja për të bërë make-up, po thjesht u leva me krem dielli dhe pak rimel dhe kaq. Për treg vendosa që të ulesha në një restorant korean dhe porosita këta orizin me kofshët e pulës, që më shijuan aq shumë kur po i haja sa nuk e keni iden. Mbarova dhe drekën dhe vazhdova me stopin e radhës që ishte salloni i thonjve. Duke qenë që më duhet të prisja pak atje, mora diçka të ëmbël dhe një ujë dhe fillova me bërjen e thonjve. Era e parë në jetë që kisha mundësi të bëja në një ditë të dyja edhe thonjtë të duarve dhe të këmbëve. Masazhi që bën tek arrika ndërkohë që të bëhet edhe masazh nga këmbët nuk ka të paguar. Dhe ky është dhe rezultati i thonjve të duarve bashkë me të këmbës. Pas duke qenë se kisha pokon afër, vendosa që të shkoja atje dhe të shkoja pak të gjërat e shtëpisë me Terezi dhe mos të kisha një fëmijë të vogël me vete që të thyente çdo gjë që shikonte me sy. Ktheva më në fund në shtëpi dhe përveç krenës më prisnin edhe këto dy pakot në shtëpi.